Jemi i vetmi vend në Ballkan ku qeveria është kapur duke vjedhur votat me krimin organizuar. Jemi i vetmi vend në Ballkan për cilin një nga parlamentet e vendeve anëtare i ka rekomanduar Brukselit heqjen e lëvizjes së lirë. Jemi i vetmi vend në Ballkan ku brenda 6 viteve 500.000 banor janë larguar nga vendi për shkak të pamundësisë ekonomike, për shkak të mungesës së shpresës dhe mundësive, për shkak të represionit dhe brutalitetit të një regjimi të ardhur në pushtet me ndihmën e krimit organizuar. Misioni ynë është i qartë. Këshilli Kombëtar në mbështetje dhe të vendimeve të mëparshme dhe në përgjigje të aspiratës mbar qytetare për ndryshim, sot ka sankcionuar hapat për betejën tonë politike e cila ka objektiva të qarta. Të çrrënjosim krimin, të çrrënjosim korrupsionin, të çlirojmë ekonominë nga krimi dhe oligarkia që pamundsojnë mirëqenien, pamundsojnë vendet e punës, pamundsojnë zhvillimin ekonomik. Të shërbejmë pra qytetarëve shqiptar, duke ju rikthyer jo vetëm shpresën, por edhe mundësitë në vendet e tyre, në vendin e tyre, në qytetet e tyre, në fshatat e tyre, në shtëpitë e tyre. Dhe kjo mund ndodh vetëm duke rikthyer themelin e bashkëtesës demokratike, që është vota e lirë dhe e ndeshme. Vendimi është i qartë, Partia Demokratike do të futet në zgjedhje vetëm kur të garantohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Jo vetëm kaq, por Partia Demokratike angazhohet të pamundsoj çdo krim tjetër elektoral mbi shqiptarët, si zgjedhjet e vitit 2017, tashmë të dokumentuara edhe nga Prokuroria Shqiptare, si të dhunuara nga bashkëpunimi kriminal i Edi Ramës me kuporin mafioze, të pamundsoj pra një tjetër skenar kriminal zgjedhor, duke bërë kështu të mundur që jo vetëm të rikthejmë legitimitetin e parlamentit dhe të qeverisë, por duke pamundsuar pastaj edhe krimet e tjera që pasojnë krimin elektoral. Futja e policisë në orët e para të mëngjesit me gaz lociellës në shtëpitë e banorëve të Bregu i Lumit, duke helmuar me gaz fëmijë 3 vjeçar, 5 vjeçar. Gjë që mund të ndodhte çdo kujt prej jush, mund të ndodhë çdo bashkëqytetari nesër, nëse kjo e keqe nuk ndalet. Shembja e shtëpive në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën, vjedhja e pronës, largimi masiv nga puna në kundërshtim me ligjin, mbyllja e bizneseve, çuarja e fermerëve në kufit e ekzistencës dhe dëshpërimit sa të derdhin qumshtin në rrugë e të hedhin prodhimet në kanal. Shpërfillje totale e shpresës kombit, studentëve shqiptarë. Çuarja e pensionistëve në kufit e ekzistencës me pensionin që nuk paguajnë dot as energjinë elektrike dhe ilaçet. Janë pasoja të drejtë për drejta të shkatërimit mekanizmit demokratik, besim llogaridhënie që vjen përmes votës lirë. Ndaj betejë për votën e lirë është betejë për të zhbërë të gjitha këto pasoja negative për qytetarët shqiptar, nga fëmijët e vegjël deri tek moshuarit, deri tek pensionistët. Pra, me fjalë të tjera, betejë është betejë për çdo shqiptar, për të djathtë e për të majtë. Për të gjithë ata që sot janë viktima të drejtë për drejta ose indirekte të një pushteti kriminal dhe i legjitim të dalë nga një proces zgjedhor i manipuluar në bashkëpunim me krimin organizuar. Misioni ynë është i qartë, të çlirojmë vendin nga krimi, të çlirojmë vendin nga korrupsioni, të çlirojmë ekonominë nga kriminalët dhe oligarkët, nga paraja e pisët që po vret vendet e punës, po vret ekonominë dhe po shkakton dëshpërim masiv dhe emigracion masiv. Dhe duke bërë këtë, të krijojmë edhe një herë kushtet përmes lirisë, përmes barazisë para ligjit, që çdo kush të ketë mundësi dhe liri në vendin e tij, këtu në Shqipëri, për të ndjekur dhe për të plotësuar objektivat personale, familjare dhe komunitare. Zoti Basha, ju thoni do pa mundsoni zgjidhje për zgjedhjet e lira sipas jush, dhe kur thoni që nuk do mundsoni zgjedhjet e lira dhe të ndershme, si do ta pengoni? Do të pengoni procesin e votimit, do të pengoni fushatën elektorale? Zoti Basha, sot çdo shqiptar ka kuptuar se kjo qeveri ka rënë moralisht, politikisht dhe ndërkombëtarisht. Pavarësisht prej pelivanlloqeve
që janë vetëm gjë me cilën merret sot kryeministri më i paaft, më i dështuar, më i korruptuar dhe më i inkriminuar në historinë e Shqipërisë dhe të Ballkanit, çdo kush e ka kuptuar që me Edi Rama nuk vazhdohet më. Prandaj largimi i tij është kushti i parë dhe i panegocueshëm për nisjen e dialogut politik me Partinë Socialiste, dialog i cili duhet çojë drejt një qeverie tranzitore me mandat për të përgatitur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në bashkëpunim edhe me jo vetëm aliatët tan politik, por me gjithë shoqërinë, me gjithë përfaqësuesit e grupeve të interesit, gjatë ditëve dhe javëve në vijim, ne do të shpalosim propozimet tona për mandatin e qeverisë tranzitore dhe natyrisht propozimet tona do të nënshtrohen një diskutimi publik në mënyrë që mandati dhe detyrat e qeverisë tranzitore mos jenë thjesht vetëm kalkulim politik i opozitës bashkuar, por të jenë të përfaqësojnë konsensusin më të gjerë shoqëror për ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo krizë. Zoti Basha, për ta kuptuar më qartë, kryeministri thotë që nuk tërhiqet. Ju thoni që ne do pamundsojmë zgjedhjet. Si do t'i pamundsoni zgjedhjet? Do shkohet drejt përplasjes civile ditën e zgjedhjeve, në 30 qershor? Do kemi kohë të diskutojmë hap pas hapi të gjitha detajet me interes gazetaresk. Sot mesazhi që duhet ndaj me ju është ky. Pa largimin e Edi Ramës nuk ka dialog. Pa largimin e Edi Ramës do të vazhdoj përballja në të gjitha format dhe mënyrat mes qytetarëve të dhunuar dhe një grushti dhunuesish, një organizate kriminale që ka zaptuar sot kuporën e shtetit, drejtësin, parlamentin dhe një nga partit kryesore në vend, Partinë Socialiste të Shqipërisë. A qëndojnë që që vendimi kryesisë për të vijuar protestat sa herë ka seanca parlamentare, zëtë bashkë? Pa diskutimin më të vogël. Për protestat do të vazhdojnë sipas taktikës që do të përcaktohet nga shtabi i protestave. Zoti Basha, keni pasur sot në fakt në parlament nga zoti Rama edhe një ftesë për dialog, ju ka ftuar që të merrni pjesë në komisionin e reformës zgjedhore. Para kushti, para kushteve për një dialog të vërtet dhe jo tallje me shqiptarët që dhunohen ditë për ditë nga Edi Rama dhe horrat e tij, banditët me uniform apo pa uniform, është largimi i Edi Ramës, shkaktarit të kësaj krize të shumëfisht, që t'japi rrugë dialogut politik, do të çojë një qeverie tranzitore dhe zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Ju faleminderit. Faleminderit.